Çka të thashë unë, shko te dhoma Të rrëfimit. erdha unë apo të ka ardhur Angelo dhe Miri? Çka të thashë unë, shko ankohu. I Ore vetmi shko ankohu këtë e dimë ne që do vemi të ankohemi I kur duam ne si vetmi duam që ne të ore. kam Nuk thonë në diskutohet shtëpi. ajo. I Dhe vetmi që s'ke të kam nevojë thonë fare në të shtëpi. ankohesh se shikojnë të gjitha. I vetmi që të kam thonë në këtë shtëpi është shko ankohu. I vetmi. Shko ankohu. Po shumë mirë, E do po. ankohemi. E po. Do ankohemi mo. E po e bone. E bone. Kush e boni? Shkove ankove. Edhe unë jam ankuar. E po super, do më thonë të kom përkrah. Nuk është që s'kom përkrah. Por, secili zgjedh rrugën e vet për të arritur qëllimin e tij. Ti nuk mund të më tregosh mua rrugën time. Po, veç është në pyetje karakteri, është pyetje, është në pyetje fytyra. Do më thonë po shitet fytyra dhe karakteri. Po ku e di ti unë ku e di ku do dal unë në finish? Ku e di ti finishin tim? Po tash nuk e di unë ku do me dal ti, po Po pra është e kjo imja është. me jep mendimin për çdo hap që e bojnë këtu personat me Po këtu pra, po rana. ti jep nga këmbët koka. Ti nuk e kap muhabetin nga koka. Kap nga këmbët. Pa qaq shumë pate nevojë për të? Si? Qaq shumë pate nevojë për të? Unë do ta fitoj këtë lojën, Mali. Përpjeku. Ta dish këtë. Përpjeku. Ha? Përpjeku. Përpiqu. Do ta fitoj. Unë timen kështu e mendoj. Kush pat nevojë ma shumë? Ti për të, ai për ty? Duhet t'i zbulosh këto. Po thuje, nëse nëse Duhet t'i ki qaq zbulosh. shumë Çfarë do të vetëbesim e bie thu. sot, do flisje? Nëse ki qaq shumë vetëbesim thuje. Ndoshta do të jepni një përgjigje. Ai mu? Ha? Ai mu me m'jep përgjigje? Tentoje një herë. Siç Ja. mora unë shumë përgjigje. Me të? Me tentu? Po ti tento. Yes. Afro. Po nuk u afrove, Mali. Nuk bisedon. Nuk bën dialog. Unë e kam kry me të, o Po nuk Kristi. bëre dialog. O Kristi, unë e kam kry me të. Atëherë- Dialogu me të është me të atëherë shajt. merr- Dialogu me të është me të ul. Dialogu me të është një dialog i flliqur. Secili nga ne ka të të drejtën të tregojë veten e vet.